Aty, ku bukës i thojnë bukë, e ujt ujt, naimit miri, e miris naim, që shpesh e labojnë bam edhe bim. E cimtutje me kaptinen, telefono garuësin. Atëhere, që nga këj moment, nuk ka me halë, vetëm telebingo. Kujtes. Nuk ka me halë, a? Po bije gongu. Ka odeon. Ka vetëm telebingo, naim, të lutëm. Al... Alo, mirë mrama! Po nuk ka me alo, aje ndëruar, të lutë, vetëm të lebingo ka. Mirë mrama, si e një zoj? Alo, alo, zoj, keni humbur të drejte për të qenë pjesë, e këti evenimentit e marri cilin nga thënë në vetë vete, emosionë dhe strumbullarin në të lebingo që sonë të eshtë në në katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka full greqisht me këmari vesh. Alo, kush të në telefon? Alo, mirë mrama, aje ndëruar. Që nga ima bozi, asë po ki pun... Po dolave, si ndiruar, dolave, si jeli. Asë po ki pun tjera vesh mi thirë grote hujane për telefona. Hej! I ndiruar, gruja juaj ka luajtur me ne, tele bingo, luajtur me ne. Qfar dite ka lu gruja jote? Ka luajtur të martën, doket. Më të martën, kum luajtur të natën me ta, që e të thonë? Jo, jo! Keni kështë këmtuar, ka luajtur telebingo! A, për haje lu me lashtu është taj bashkë, a ki mihrinë që të ju ngatë? Ur në? Mihrinë, a ki për ka pashtë atë telefonë? Ka shkutët vetë, ka shkutët vetë! E vërranë si që ka kebre, që mere grunë apetë? Ha? Që ja, mere grunë! Kërë e ma bozi! Ur në zojë! A ti duna i sen poshë rokë! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë, luani me ne, ja u lashme, do fitoni për sëri, ju lutem! Alo? Apenoj, apenojli të rëmë edhe njerë, ta një po. Pa nuk banë, ndërruar, nuk banë. Ku, ku asë nëndër s'kom poqën t'irë na ima bozi. Ju lutem. Hajtë pre kesh njerë. Pra vardoni të luani me ne, shkojmë me fat lumin ose fat magylin tjetër, falni fat lumin tjetër. Alo. Alo, kush hamomin anë këtë vakë, bre? Ho, ti nëzif, zot, ti vjetë, janë dërpresim ti takësar lijet, lutem shumë, tungë. Vazhdoj me lojen, këto emocionën të papërsëritshme. Atëhere, atëhere, e pa tani. Hej. Telebingo! A, telebingo! Ej! Telebingo i ndëruar! Telebingo! E qka fitova ona jem? Se trafë të sunës dhe i tashti! I ndëruar, keni fituar të vetën të luem se bashku! Atëhere, pa humë burko! Keni televizor në shtëpin tuaj? Jo! Shumë bukur! Atëhere, keni studi muzikore në shtëpin tuaj? Jo! Shumë bukur! Keni vetur në shtëpin tuaj? O, zot, jo, pasha zotit! Keni fituar një PlayStation 2! Shtak zoni! Tak zoni, ju dhe familja juaj, e të Kosova, i gjithë farafisi, shumë rime për ju, i ndëruar. Kënë një thisë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, valohi. Pasi e thisë këvja juaj, plurin. Me falni, jeni martuar? Jo, bre, halo. Dejnë kësmet, dejnë kësmet, lutem. Atëhere, zemërgjësia të lebingost. Ton, atëherë për ju, indëruar, keni vetuar his me pak dhe his me shumë, se një grua me kilometrar 0-0! Hej! Tak zërni, ta të shëgoni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova! A për një me 0-0 është ta? Me të vërtit, vetëm juria ka testua pak, po është pringo! Pali me dhej shumë, luani me ne, mirë bërshim! Aty, ku bukës i thojnë bukë, e ujt ujt, naimit miri, e miris naim, që shpesh e labojnë bam edhe bim. E cimtutje me kaptinen, telefono garuësin. Atëhere, që nga këj moment, nuk ka me halë, vetëm telebingo. Kujtes. Nuk ka me halë, a? Po bije gongu. Ka odeon. Ka vetëm telebingo, naim, të lutem. Al...
mirë mbrëmë, si jeni Zoi? Alo. Alo. Zoi. Keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocionet dhe strumbullarin e Telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, pra se dikush është ka full greqisht se kam arrit vesh. Allo, kush on telefon? Allo, mirë mbrëmë, i ndaluar. Që nga ima bazi, as po ki pun... Po dolave, si ndiruar, dolave, si jeni? As po ki pun tjera vesh mi thirë grote hujane për telefona? Hej! I ndiruar, gruja juaj ka luajtur me ne, tele bingo, luaj me ne. Qfar dite ka lu gruja jote? Ka luajtur të martëm doket. Më të martëm, kom luajtur të natëm në ta, që e të thonë? Jo, jo! Keni kështë kuptuar, ka luajtur Telebingo! A, për aje lume lashtu është aje bashkë, a ki mihrinë që të ngatë? Ur në? Mihrinë, a ki për pa pasha të telefonë? Ka shkutët vetë, ka shkutët vetë! E vranë si që ka kebre, që mere grunë apet? Ha? Që ja, mere grunë! Ka nejma bazi! Ur në zoj! Ka duna i sen poshë rokë! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë, luani me ni, ja lashme, do fitoni për sëri, ju lutem! Kuku pra sans po të marri vetë? Do me thonë, s'kam thonë Telebingo? Nuk e thonë Telebingo, keni humbur këtë drejtë! Alo! E, unajmë, a penolli të rëmë edhe njerë, tani... Pa nuk banë, e ndërruar, nuk banë! Kuku as në ndër, s'kom po që në thirë nëjmë a bozi! Ju lutem! Hajtë pre kesh njerë! Ma falemi të ishtë në tangë, sa unë ty e luar e me ne, mirë pafshim! Atëhere, hej! E cim tu tje me lojen tonë Telebingo, pra vardoni të luar e me ne, shkoj me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër! Alo! Alo, kush hamomin anë këtë vakë, bre? Ma ti nëzifë, zot, ti vjetë, janë dërpresim ti taksan lijet, lutem shumë tungë! Vazhdoj me lojen, këto emocionet e papërsëritshme. Atëhere, atëhere, e pa tani. Hej. Telebingo! A, Telebingo! Hej! Telebingo, ndërruar! Telebingo, e qka fitova anë e, qka fitova? E trasë të sunës dhe tashti! Ndërruar, keni fituar të vetën të luem se bashku. Atëhere, pa humë burko, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur, atëhere, keni studio muzikore në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur, keni veturë në shtëpinë tuaj? O, zotë, jo, pasha zotë! Keni vetuar një PlayStation 2, shtak zoni! Shtak zoni, ju dhe familia juaj, e të Kosova, i gjithë farafisi, shumë rime për ju, inderuar. Keni thisë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, valohi. Pasi e thisë gruja juaj plurin. Me falni, jeni martuar? Jo, bre, halo. Dejnë kësmet, lutem. Atëhere, zemë gjësia të Telebingos ton, atëherë për ju, inderuar. Keni vetuar hisë me pak dhe hisë me shumë, se një grua me kilometrash 0-0. Hej! Tak zani, ta të shëgoni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova. A për një me 0-0 është, a? Me të vërtit, vetëm juria ka testua pak, po është pringo. Falim e dhe shumë, luani me ne, mirë bashkim.